Vje motra qatja, vëllai kë kanë hec bre, o gjyna bre, vëlla ty, vëlla ato, me kon n'vend saj, s'di qa kisha bo, shumë shtirë, shumë shtirë. E ngrota shkoj poshtë mas neve, hajt. Zoti e paguft, o jarabi. Hajde plak se po vje motra, hajde. O gjëndër e motra. O gjëndër motra. Si je ku je, a më nërë, a u lodhe. Ane brane. Veç vlla erdha me të thonë një dy tri fjalë edhe s'po kam shumë vakt. Hajde gofte e motër. Qyre vlla vet nesra, ka po me dalë. Në gjys dite, me bo be, me atë farë njerin që na nërën me iq. Të kështë i faq vllave, dosh me ardhë me i nimuar. Për qëta? Jo në kofti pa, s'kom shka i nimojnë e motra jam, e lona i vetë vetën. Jo moj kunat, masi është i paqt, zeqa duhet me bo be, jo me shku tonë me bo be atje, veç zeqa. Jo motra jeme, jo keq e kije ti, se vllau më ka përzon prej shpije. E tash vllau din çka bën, ja poft hajrin. S'është ashtu vlla. Po qysh është? S'është ashtu vlla. Marrja ka me të rrok sa t'jen toka me gjen për këtë punën e vllau. Ne të më rrok motra jem, vetëm ka përzon, ja poft hajrin. U dha marrë ty, motra jeme. Hajde.